بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. شش مومنت كور تي مر ابدس بل ما فال نمازن ديه سا الله جل شانه كما تدان سوابة ذش بربليمة ندرشمة من توضى ثوث بيغامير عليه السلام هكذا كش مر ابدس كشتو سيشنا كم سور رسول الله صلى الله عليه وسلم غفر له ما تقدم من ذنبه إفالا أتي جناه تتسيلة كذا برو حديثنا ترسمتون إمام مسلم ذات ماري ابدستت për hirt Allahu Gjalla Shanuhu na i fal neve gjunahat e kalum pse e qu e ke kry një ajet Kur'anit ja juhal ledhina amanu idha kumtu milas salati fagsilu vujuhakum o ju që keni besu kur qoni me fal namaz lani ftyrat e juja, durt e juja jepni mes kokave të juja lani kambat e juja E kem kry një ajet Kur'anit, një urdhën të Kur'anit, për me fal namazin. Allahu Gjalla Shanuhu, thot pejgamberi sa, për çdo pik, të ramë për pikave të abdesit, ka me na i fal, inshallah, gjunahat ta. Hadithi Resulullah s.a.s. Dije të marë abdes, inshallah, Allahu Gjalla Shanuhu, është duke të i fal ty, mkatët tua. Pase, thot pejgamberi s.a.s. kur të marë abdes, Nëse e ke marë si duhet abdesi, duke i la tamam gjymtyrët, si pas regullë që ne kam su pejgamberi alayhi salatu wa salam dhe thu, ashhadu an la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika la. Dëshmoj se s'ka zot që meriton të adhurohet, përveç Allahu Gjalla Shanuhu. Wahdahu është i vetëm, la sharika la, nuk ka zot i shok. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi është rob dhe i dërguar mi Allahu Gjalla Shanuhu. Kur të merë abdes nëse e thu këtë dua, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, illa futihat lahu abwabul jannati thamania, yadkhulu min ayyiha sha. I hapën të dyrët e gjennetit dhe i thuhet hyn për cilës derë gjennetit dën. Sevapet mëdhaja, në punë shumë të vogla, qëllimin zati këtë kemi, A dënë të fiton? A dënë të fitosh gjennetin dhe sevapet mëdhaj? Kur ti thu dikuj, a dënë me fitu shpejt e shpejt? Shqyqoni lojrat e lotaris, lojrat e lotarive sportive, lojrat e ndryshme që organizohen pre kompanive të ndryshme, se cili prej neve mundohet me shku dhe me fitu fitim të shpejt, banes, kerë, motociklet, biciklet, pare, këtë dhe atë shpërblim, Dhe hiç nuk pyet, a është halal apo haram? Kret bëj në gjym me fitu. E ti sot mundohem me përfitu si të fiton xhenetin, si të fiton ahiretin tën në mënyrë të shpejtë. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, në një hadith tjetër, hadithin që e citova ishte te Muslim. Hadithin tjetër thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, po ashtu është te Muslim. Çdo musliman që merr abdes dhe i fal dy recate namaz me përkushtim, xheneti është i detyrueshëm për ta. Nëse merr abdes, si duhet, dhe i fal dy recate namaz, me përkushtim, për hir të Allahu Teala, me niyet, koncentrim dhe përkushtim, xhenetin Allahu Teala ta bën detyrueshëm. Kuptohet, nëse vazhdon me çështjet e namazit, edhe pas saj, nëse nuk ka bë kufër dhe gjunahe të mëdhaj. Sa i përket ezanit, vetë Thirja e zanit për namaz, si kur që thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, është dëshmin ditën e kiametit për atë që e ka thirë e zanit. Ka pa pejgamberi alayhi salatu wassalam një sahabi, i cili ishte qoban dhe i run të baktin e ti, jashtë a Medines, në fushat e Medines. I tha Resulullah sallallahu alayhi wassalam, po të shohë se je i përkushtum në rujtën e baktis. Kur të vjen kohë e namazit, fërfa sautek, bin nida, Qo e zanin tënë, e zanin tënë. Më su tërpra,
مسؤول زاني مسمنين هالكو كردن بيكنيك قارت كوها نمازت مسطر برا براي تيروة ثيرة ازاني لتنين اذا تبرت تي ستي مسلمان ستي فال نماز برهيت الله جل شانه فارفع صوتك بالنداء شو زاني انتند ما ازاني انتند غشفار فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن سسقا سان چينين زاني نمازين شفت جن أبو إنسان شفت جن أبو نيري شفت درو ليس شباز شتاز أبو كريس تيتر تجيثا كتو ثبت پيغمير عليه الصلاة والسلام إلا شهد له يوم القيامة دد دشمن بركت نيري ديت نجكيمة حديث ياشن بخاري كان مارد ندي جكيمة مثان يا رب كيو چه كما درو زانين ذا آمنين تند I kanë thirë njësë shpëtim së kanë ardhë me falë namaz, kanë me dëshmu për ty dhe dhije se dëshmimi për hajrë të Allahu Gjellëshanuhu është hajrë dhe falje e më katër. Kur tanin e zanim, thuj, thot pejgamber a.s. A i cili thot gjersajnin e zanin, është haduan la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba, jam i knaqëm që zotu im të jetë Allahu Gjellëshan wa bi Muhammedin Rasula që pejgamberi im të jetë Muhammedi alaihi salatu wa salam wa bil Islami dina që feja im e Islami të jetë feja e imja dhe të jem krenar për këtë thot pejgamberi alaihi salatu wa salam gufira lahu dhambu Allah i kam jafal këti mkatët e tia e zanë për një Mësë bënë për atyne që si përgjigjen e zanit jenë punë dhe i le punën, spunën, rrinë e ngonë e zanin, mirë për nuk i përgjigjet e zanit. Përgjigjë e zanit dhe thuje këtë dua që të kam su pejgamberi alayhis salam dhe është në hadith sahin, për mbledhjen e haditheve sahihe të muslimit. Këno këtë shahadet, inshallah do të sheh, se Allahu me mëshirën e vetë pak u fishme, do t'i fale inshallah ty, do t'i fale mëkatet. E tua. E në fund e zanit që salavatën dhe pejgamerit alej salatu e salam. Se thot Resulullah s.a.s. sallam në një hadith që e trasmetën imam muslimin sajin e ti, kush qënë salat, salavatën bi mu, Allahu ta'ala qënë bita dhët herë bën dua Allahu Gjellëshanu për këtë rëmë. Mësë bën të maqarë, që salavatë e vazhdimish dhe pejgamerit alej salatu e salam. Kër të përmendën Muhammed alej salatu e salam, që salavatë dhije, Se ti një qënë, Allahu dhe të herë kamë të mëshiru ty dhe kamë të ardë salavatet për kryusit tënë dhe uzusit tënë, Allahu Gjellashan. Pas e tha pejgamber a.s. e dua u la ju rëtë dubejnë el edani wal iqama. Hadithin e Budavud dhe në Tirmidhi, duaja e ba me mes ezanit dhe i kametit nuk refuzot, shfrytëzo kohën në gjami kur tje mes ezanit dhe i kametit para se me hynë farz, bën dua për të mirat e dunjas dhe të ahiretit tënd, Allahu Gjellëshanu, insha Allah, nëse e sinqert dhe i ki malin e fitum halal me ushqim të halalit, dijes Allahu Teala ka me të i pranu dua dhe lutjet. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا سيبركت نمازت فالبيغامير عليه الصلاة والسلام مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار شامبلي بسكوفت نمازت اشتي كو شامبلي نلومت اشتي لي اشت چهيتن اريادشم چرياد غامرين على باب احدكم چرياد فوچيشم پارا ديرس ديكوي پر يوفا يغتسل منه كل يوم خمس مرات لاهت انتا pes herë në ditë, hadith tjetër, a kishte me imbet gjuna dikuj, nëse lahët në një lumë pes herë në ditë, a kishte me imbet dikuj, fliqësir, a kishte me qeni për lumë dikush për juve nëse pes herë në ditë lahët në lumin e pasër dhe të rjedhshëm, që rjedh para dyrëve të ti,
u përgjigjen dhe thanë, jo ja Rasulullah, s'kishte me mbet flisir, kështu thajer namazet pejgamberi alayhiselam, u afshin gjunahet e juja. Pasi që të falë namazin, ndarun vla musliman, mos harro ta lexon ajetul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardhi in funt ayat. Kush e lexon kët ajet Kur'anit thot pejgamberi alayhi salatu wa salam pas çdo namazit nuk e pengon asgjë me hyn xhennet përveç vdekjes së tij. Nëse e lexon pas çdo namazit farz ajetul kursi saharan që e çon populli jon te sfidova. Dije se mes teje edhe gjennetit, vendit tënë gjennet, nuk ka penges përveç se vdekes. Dhe pas vdekes tënde, inshallah Allahu Ta'ala, për hatër të kësaj sure, do të shtije në gjennet. Hadithin e transmeton Nesaiun, sunenin e ti, Sheikh Albani thot që është sahih. Shfrytëzo kohën tënde në lezim të Kur'anit, Allah jam i dash. Një resht i Kur'anit ka 35 deri në 40 shkronjë. Një faqe e Kur'anit ka 15 reshta. Thot pejgamberi alayhis salam, la aqul alif lam mim harf. Nuk po them alif lam mim është një shkronjë. Po elifi është shkronjë, lami është shkronjë, mimi është shkronjë. Tri shkronja, secila ka shpërblimin nga 10, 30 sevap. Vetëm me thënë alif lam mim i ki 30 sevap. Nëse një resht i Kur'anit i ka 35 deri në 40 shkronjë, zakonisht janë 40. Herdhet, sa bajnë vlazni, bajnë 400 sevape, vetëm me një resht. Her 15 resht, nëse një faqe lexon, 15 resht atë Kur'anit, sa bajnë 6.000 sevape. Sa duen ty me lexu një faqe të Kur'anit, jo ma shumë se një apo 2 minuta. Varsisht prej aftësisë njërit, i cili lexon Kur'an. Për një apo dy minuta lexim të fjalës Allahu xhalla shanuhu do ta kesh inshallah shpërblimin te Allahu xhalla xjalaluhu për një faqe të Kur'anit 6000 sevap. Po për një sure të cilën e lexojmë neve në Kur'an në namazin ton, suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, deri në fund surës që e lexojmë çdo herë namazet tonë. Surat Fatiha i ka 122 shkronja. Nëse thu, herdhet, për se cilën shkronjë, herdhet, bajnimi e 220. Nimi e 220 sevape do t'i kesh, nëse vetëm një herë e lexon elhamin. Po t'im brenda 5 kohëve të namazit, sabah, dy reqat, drek 4, i qindi 4, aksham 3, dhe jaci 4. Vetëm për farze jem të folë, jashtë asyneteve, që gjitha këto bënë 17 herë. Me cilat, thot pejgamberi sa s'ka namaz, ku nuk lexohet surët el Fatiha, elhami. 17 herë, që e lexën, veç elhami, surët el Fatiha, nëse e lexën 5 kohë të namazit, 1220 sevabë, i pate me një herë, herë 17, bajnë 20.740 sevabë. Pajnë atajnë Kulivala dhe surët tjera. Pasurët shkurta që është mësu, gjemati me lezu. Shqo vla jam, sa sevabin jetë e hupë më brenda ditës dhe natës që si të falë namaz. Veç me elhamë, 20.740 sevap veç surët ul Fatiha dhe ato pasunet dhe pasure të tjera. Allahu yt i madhrum ta ka mundsu që ti të përfiton sevapet të shumët. Pse nuk e shfrytëzon këtë moment para se me tarë dita e pishmanlëkut me than, po duja rab mu këthy me arën dynja me ledzu elhamin, me ledzu Kur'an. Pse e ke anash kalu mësimin e leximit fjalës Allahu Gjellesha? Pse s'pëndan kom i mësu shkronet e Kur'anit dhe librin e Allahut Gjelle Gjellelu? Pejgamber a.s. një dit i tha shokve të vetë, kush prej juve mundet mbrenda një natë e me lezu një tretën e Kur'anit?
Ajo vjen rand një punë e tillë. Than si jo ja Rasulullah. Kush prej neve ka mundësi me lexu një tretën e Kur'anit? 200 kusur faqe brenda një natë. Tha pejgamberi alayhisalatu wassalam lexoni surat al-Ikhlas. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. E ki se vapin të Allahu gjallashanuhu sa një e treta e Kur'anit. Sa një e treta e Kur'anit. Me një hadit tjetër në tregon pejgamberi alayhi salatu wassalam për dy rekate të namaz sa se vapin e kanë. Nëse i falë dy rekate të namaz para ditë, para namazit të drekës. Një orë, dy orë, tre orë para namazit të drekës. Merë abdes. Dhe që është me e falë salatot duha, namazin e paradites, thot në një hadith, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, njeri jo i ka 360 eshtra, nye, për se cilën duhet me dhanë sadak, për me arsjetu këtë një metë të Allahu Gjellëshenu, për se cilën duhet dhanë sadak. Sadaka që ka, tha pejgamber aleyhi salatu ve selam, lëmosh, ose sadak mund me qenë fjala subhanallah është një sadak, fjala alhamdulillah është një sadak, la ilaha illallah është një sadak, amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, të urdhëruarit punë të mirë dhe ndaluarit prej të keqes është një sadak. Të gjitha këto mund me i zaventsu, ka thënë pejgamberi sa dy rekate namaz të paradites, me i fitu 360 sadaka me dy rekate namaz, me shpagu nimetin e eshnave dhe nyjeve që ne i ka dhonë Allahu Gjellëshan. Një namaz i falem qabe, tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, është sa 100,000 namazet të cilat i falni ju jashtë a qabës. Një namaz i falem gjamit pejgamerit alaihi salatu wasallam, është sa 1,000 namaze të falura si kur që është gjamia janë sot këtë dit. Një namaz në qabe sa 100,000 namaze në këtë vend ku jemi duke falë sot. Imam Ahmedin Musnedin e ti transmeton këtë hadith. Qëfar do të thot 100,000 namaz? Do të thot 5 kot namazit me i falë për plot 55 vjet 6 muj e 20 dit. Një namaz në qabë është baraz me namazet tana 55 vjet 6 muj e 20 dit. Dhe sa një namaz në Medine, që është 1,000 namaz, është sa me falë në gjamia tona 6 muaj e 20 dit nga 5 namaz. Po nëse në qabe i falë 5 kohë të namazit, atëherë i ke sikur 5 kohë të namaz, saba drejk i qenia, kësham jaci, i ke shku në qabe dhe i ke falë 5 kohë të namazin në qabe. E ki sevapin e namazeve sikur të kishe kalu 277 vjetë të 7 muaj e 10 ditë një badet me falë namaz jashtë të qabës. Bismillahirrahmanirrahim. Ja ejuhan nasu taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha wa batta minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. علماء duke shiqu jetën e njërit than 24 orë janë barës me 1440 minut. Për e këtyn e 1440 minutave që i ki mbrenda një ditë dhe një natë, mbrenda 24 orë, e kanë nda në 3 pjesë. 8 orë kanë thënë të kalën në gjumë, 8 orë punën, pëfolin për raste normale, jo ekstreme si të ne që ka 12, 13, 14 orë punën, dhe 8 orë të mbesin ty për punt i badetit familjes dhe gjanat jenë. Nëse rënën sa karnu pejgamberi a.s. gjatë e 3 vjetë, 1/3 e ymrit, 21 vjetë ka kalën në gjumë, nëse si në gjeja të dy vjetë e para që flenë ka 5-6 mëtorë, bebe. 21 vjetë në gjumë. 21 vjetë me punë. Heki 13 vjetë me satarë. Në herë 15, në herë 12, po 13 vjetë. Derin kohën e bilygut, kur s'ka shkru.
kanë bet për 63 vjetëve të kanë met vetëm 8 vjetë ti me bo i badet. Nëse prej kohës bëllygët tëndë ke falë 5 kotë namazit, pa hup asë një namaz, ti ke bo i badet, Allahun Gjelleshanu për jetës tëndë 2 vjetë e 7 muje ke kalu me namaz. 2 vjetë e gjysë, thuj 3 vjetë, ke falë namaz prej 63 vjetëve. Edhe të pëfoli rasin matë mi nëse e kanë 5 kotë namazit që i ke falë. Nëse si ke falë, si polip shpëtim të Allahu, Gjellë Gjellë, gjithë këtë ymer të ka dhanë Allahu të ala. Dhe i ke anë shkalu, s'ke shku me falë namaz. Kotë namazit u kanë dokë, luks, jem buri mirë, fali gjuma unë. Jem gru e mirë, s'kam nevojë për mbules une. Ska tut Allahu Teala, del me kokë zbulume tani edhe me trupin e zbulume, kret, ska tut Allahu Gjellëshanu. Pa namaz, me plët këqia, si ki me dalë të Allahu Gjellë Gjellalu. Andaj pejgamber a.s. dhe Allahu Teala në Kur'an në mësun për format ndryshme të përfitimit, si me fitu dynjan, që me fitu ahiret, si me fitu në dynja për ahiret, në veç këshyrim, si me fitu në dynja për dynja. Qfar letra me marë, në Zvicëm, Gjermani, në Amerikë, a ku me shku me fitu, sa ma te për rogë dhe parë, si me fitu gjennet, përveç Allah i kojë kam shiru që i menon këto punë. Shumica prej neve fare nuk brengosemi për këtë qështë. Dënë njërë tjetër letë për fitimit se vapër. E di se pak po e zjasë, vesë sabër edhe pak. A dënë njërë tjetër për fitimit se vapër. Kur ta konë vlaun tëndë, jepi selam. Nëse i thua selamu alejkum, i ki 10 sevap. Esselamu alejkum wa rahmatullahi ki 20 sevap. Esselamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuhu i ki 30 sevap. Nuk duhen ma shumë se sa 2 apo 3 sekonda me dhamë këtë selam vlauta. Për 2-3 sekonda i fitove 30 sevap. Nëse e marim fjallin aty në ulemave që kanë thonë gjdo shpërblim, gjdo vej për mi shpërblejt me ka dhejt, atë nuk ka 30, po është 300 sevap. Për 3 sekundë, e shef vllajin tënë dhe që thuje, selamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatu. A e ka obligim një, qështë ja ke dhonë selamin, s'paku qaq me ta marë selam. Nëse i ke zgjatë katë shumë, atër është i obligu me të thënë, wa alaikum, selam, wa rahmatullahi wa barakatu. Hadithin e tasme tënë, Abu Davud i Tirmidhiu, nësa i ju dhe është hadith, sahih. Nëse në gjdo namaz, tuar në gjami, tre veta i përshëndet vlaja. Së po të thëmë ma shumë, me gjemat lidje pa, e taku, me hoxën e gjamis, me gjematën e gjamis, me mëzinin e gjamis. Pes kot namazit i ke falë në gjemat, ka tre veta i ke përshëndet. Sa se vapim, e ke. E ke, nëse thëmë, jënë 300, pe logariti në 30 se vap. Salam alaikum, rahmetullahi barakatuh. 15 vetë në ditë, 5 namazë nga 3 vetë që i ke përshëndet, 15 vetë në ditë nëse ju ke dhënë selam i ki 1350 sevap. Po nëse shumëzojmë herë dhejt, gjdo sevap me shumëzu, se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, el hasenatu bi ashri emthaliha, mirësia shpërblehet 10 fish, bëj 1350 sevap. Në gjdo namazë veç 3 vetë me i përshëndet. Shto përshëndet? Pse po tërprosh, mi dhënë, triut, selam? Hyn klas, jep selam, tako shokun tënd, jep selam, hyn shtëpi tënde, jep selam, hyn gjami, jep selam, hyn vendin e punës, jep selam, për hapeni atë që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, atë që të regoj, se si do të duheni në me dvetë. Nuk kini me hyn gjennet deri sa nuk duheni në me dvetë, thot pejgamberi alayhi salam. Atë që të regoj si duheni në me dvetë, thënë poja Rasulullah, tha për hapën e selamin. Pre kushteve për me qenë, gjennet lita Allahu, gjelle gjelle aluhu, është për hapja e selamit. Shumë për doken ty sevapet që i ke dhe për janë ashkallon gjithë to sevapet që Allahu gjelle shenuhu ti ka dha. Kushtot për i gamir a.s. 100 herë në dit, La ilaha illallah, wahdahu la sharika leh, lehu l'mulku ve lehu l'hamdu, ha wala kulli shein qadir. Mas të spive që i ngrej, mas namasë. Nëse e thu 100 herë, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, në ditë nëse e thu këtë dua, shpërblimin e ki si kur me i liru 10 robër. Ati i shkruhen 10 mira, i fshihen 10 gjuna, dhe është i mbrojtëm prej shejtanit deri në mbrëmje.
Askus ka vepru më mirë se ky person me përjashtim të ati që ka vepru më tepë. Hadithin Bukhari dhe në Muslim. Dhe të robër me i liru. Para menat qëpar se vap i madh është me i liru dhe të robër. Se vapin e kini qenë herë me thonë. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulk, wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shumë po doket kjo, me thonë 100 herë brenda ditës. Ma çdo namazit praktikon nga 20 herë me thonë. Që shton halama sevap e ki. Pas paku 5 kot namazin nga 20 herë mas namazit, thuje kët, bën 100 herë e ki sevapin sikur ti kishe liru nga 10 robër. 30 ditë të muajt nëse vepran e ki sikur mi pas liru 300 robër. Nëse 12 muajt vitit vepran për çdo ditë këtë mënyrë i ki, në vjet si mi pas lëshu një ushtri të tërë 3600 robër për hir të Allahut Teala. Shumë po duket me i thonë këto fjalë për me fitu sevapet, që Zoti me të mbrojt prej shejtanit deri në mbrëmje nëse i lexon sabah mas namazit sabahut, nëse i lexon Allah i ka me të ruaj deri në mbrëmje prej shejtanit. Mase s'ki me thonë, vallaj, problem shpi, problem me gru, problem me evladin, problem pun. Thuaj mas namazit sabahut 100 herë, do të jesh i shpërblyer tek Allahu Xhalla Xhelalu. Po duket rand, gjatë rrugës, tu hecë rrugës, nëse e hek një të keqe, që i pengon rrugëtarët, automjetet, apo udhëtarët. Nëse e hek një dekë, një therë, një gjamë, një gurë, një sen që mund me i dëmtu, kalimtarët, qofshin në automjetet apo në kamë, qofshin këmsor, apo në automjetet të tynë. Nëse i largonë, Allah i gjellëshe në hu do t'i falim katë dhe do t'bëjë ty që t'i është prebanorëve të gjennetit. Tha Resulullah s.a.v. në një hadith që e transmetër imam muslimin sa ju në ti, një njeri kishte hek një deg drunit, në rrugë e kishte pa një deg, e kishte hek, dhe kishte thonë vëllaj do t'a heki që t'mos lëndohën muslimën nga kjo, për këtë pun Allah ja ka bo farz ati gjennetin dhe i ka shtin gjennet. Për një pun shumë thjesht. Po hecë rrugës, po vjen gjamia, po jetë shkun punë. Pesheh një sen që mund me e lëndu dikant, lërgu prej rrugës dhe bane këtë për hatër që mos dëndohën muslimant, Allah i kam e të adhanë gjennetin, sa Allah i kam shiren e madhe. Heke, e ku është ai cili bën zarar, bën gjuna në rrugë, thënë gjamin, shishën, e thënë për inatë, mi shpërthuj gumat dikuja, po më uprej një fëmija, po me i bët zarar dikuj në shtëpinë. Shtëpin e ti. Andaj, edhe së fundit, nëse me vlajnë të në takosh. Edhe kjo formë se vapë, dhe po e përfundojnë. Nëse takosh me vlajnë të në, thot pejgamber a.s. nëse dy musliman takohen dhe përshëndetën duke i dhanë dorën një tjetër. Në taku dy musliman e ke taku një vlajnë të në. Dhe zemënëm e kitë pasën dhe ati, s'ki zili, s'ki urejt, me busqeshe, i ke thonë salamu aleiku. Vlajnë të në. Nëse takohen dy musliman dhe japin njëni tjetri dorën, Allahu afal gjunahët para se të ndahen ata.